Artan Fuga, filozofi imi preferuar, do vi në këtë studio të premten tjetër në datën 3 prill, por sonde ai më ka bërë një nder, më ka sjellë në studio një mikun e tij, një mik që vjen nga Parisi. Është një personazh që vjen për të parë në studion time, është francez sigurisht, dhe vjen sonde për të kuptuar diçka më shumë rreth botës virtuale që na rrethon të gjithëve, rreth televizionit. Ai do vinë në studio së bashku me Blertën, një vajzë simpatike që do na ndihmojë në përkthim, me qëllim që u mos lodhim të flasë shqip dhe frëngjisht. Blerta do bëj ndërmjetëse mbi disnesh. Ai vjen sonte në fakt për të përgjigjur disa pyetjeve, por më kryesorja është kjo. Ç'po ndodh me Facebookun, të gjithë ju që më shihni këto momente, jeni njëkohësisht në Facebook ose në Twitter, jeni njëkohësisht në YouTube, në rrjetet sociale. Çfarë ndodh realisht me Facebookun në këto momente dhe me rrjetet sociale në gjithë botën dhe në Shqipëri? Besoj se ju kujtohet para pak kohësh, kur ndodhi pranvera arabe, të gjithë u gëzuan se Facebooku u bë instrumenti i revolucionit. I revolucionit, ndryshimit të një sistemi në ato vende. Pa pritur sot, tani, aktualisht, në kohët që jetojmë, pa pritur marrin vesh që Facebooku përdoret njëkohësisht, njësoj si atëherë, dhe nga xhihadistët, dhe nga ISIS-i, që pret koka njerëzish. Pra Facebooku edhe atëherë ishte për demokracinë, edhe tani është për krimin dhe për xhihadistët, për të mirën dhe për të keqen. Po nga luhatet më shumë Facebooku? Nga e mira apo nga e keqja? E përdori të dyja të njëkohësisht? Si kontrollohet Facebooku? Pyetën. Ftoj në studio Erik Scherer dhe Blertën. Non, Blerta par là plutôt. Oui. Bonjour. Bonjour, monsieur Scherer, alors. Bonjour, vous allez bien? Là, vous avez l'impression d'être chez Ardisson, là. C'est le plateau d'Ardisson. C'est ce que j'ai tweeté ça tout à l'heure. Et là, qu'est-ce que vous pensez, là? Vous dites que c'est quoi ce connard, là, qui a copié toute l'idée, tout ça? Non, je pensais que vous alliez mettre une bouteille devant moi, mais je vais l'enlever. Non, mais ça va arriver. Mais je vais l'enlever. Merci. Alors, Erik Scherer, qui est le personnage qui est dans le studio de Zotrin, është një francez që më vjen. Voilà, ça se fait pas en France. En Albanie, ça se fait. Bon, c'est pas grave, on est encore loin de l'Union européenne, donc on peut en profiter. Erik Scherer, pra, është një personazh që më vjen në studio së bashku me Blertën. Blerta më brëma. Më brëma. Kënaqësi të kam në studio, Blerta. Gjithashtu. Eriku ka preferuar që ti të jesh në krah të tij. Nuk e di, por është organizimi që ka vendosur. Dakord. Unë do të falenderoj shumë Artan Fugër që ma bëri të mundur ardhjen e Erik Schererit në studio sot. Merci, Artan Fugër. Në fakt, para se t'jap fjana dhe të flasim pak për Erik Schererin, i cili është autori një libri që quhet A-ton encore besoin des journalistes, a kemi akoma më nevojë për gazetarët. Në fakt, do doja të bëja disa pyetje të tjera dhe do doja ta prezantoja për një publik shqiptar që është shumë interesuar të di se ç'ndodh me Facebookun dhe me rrjetet sociale në Shqipëri, por edhe në botë. Ju, Erik Scherer, jeni drejtori i marrëdhënieve me jashtë dhe i teknologjive të reja të France Television, konsorciumi i të gjitha kanaleve televizive publike të Francës. Do si me thënë është një personazh tërësisht interesant dhe shumë i rëndësishëm më shumë, i France Televizionit, pra i kanaleve publike franceze, që përbëhen nga France 2, France 3, France 4, France 5, France O, etj. Ndoshta France 24 aussi, France 24 aussi, non? Non. Ah, non, d'accord. TV5 Monde, non? Un peu. Un peu, d'accord. Ndërkohë që ju jeni në Tiranë, zoti Scherer, në ditët e frankofonisë, nëpërmjet kontributit të ambasadës franceze, dhe jeni ftuar nga Departamenti i Gazetarisë dhe Komunikimit të Universitetit të Tiranës nën kujdesin personal të profesor doktor akademikut Artan Fuga. Ju vini në Shqipëri, Erik Scherer, për një konferencë shkencore me titull Industria e Medias. Kjo intereson gjithë njerëzve të medias elektronike dhe shtypit shkruar që po na shohin tani në këto momente, por jo vetëm, dhe përdorusve pafund mira e miliona njerëzve që përdorin rrjetet sociale, si dhe për një konferencë mbi telefoninë mobile dhe rolin e saj në gazetari. Jeni i njohur, Erik Scherer, për studimet tuaja lidhur me gazetarinë online, për mediat e reja, teknologjitë e reja të komunikimit masiv. Jeni dhe autori një libri të rëndësishëm me titullin, si thash pak më parë, A-ton encore besoin des journalistes, a kemi më nevojë për gazetarët. Erik, pa ju lodhur shumë,
c'est la première... Era e parë që vini në Shqipëri? C'est la première fois que vous venez en Albanie. Oui, c'est la première fois que je viens en Albanie. Po, Avec është beaucoup de hera e plaisir. parë që vi në Shqipëri dhe shumë kënaqësi. Dhe cili ishte impresioni i parë kur zbritët në aeroport? Quelle est votre première impression dès que vous avez mis les pieds sur l'aéroport de Tirana? Tout de suite, un pays attachant avec des gens très accueillants, une tradition d'accueil qui est visible immédiatement. Mendova me njëherë që është një vend shumë mikpritës, shumë i ngrohtë, që të bën shumë për vete dhe tradita e mikpritjes duket me njëherë, bie me njëherë në sy. Ndërkohë Erik Sherer në fakt ju jeni këtu për një konferencë do mbani apo jo, nuk e di, është mbajtur konferenca apo jo? Oui, les conférences ont déjà eu lieu. Oui. Po, konferencat janë bërë. As déjà fait. D'accord. Ajo që na intereson të dim fakt publiku në këto momente, nga ju Erik Sherer, duke qenë se jeni drejtor i marrëdhënieve me jashtë dhe i teknologjive të reja të France Televizionit, le të flasim pak për rrjetet sociale, për Facebookun, për Instagramin, për YouTubein. Duhet thënë që ato kanë ndryshuar duke marrë nuanca të ndryshme sot. Siç e thash në fillim para se të vinit ju në këtë studio Erik Sherer, gjatë pranverës arabe sidomos u tha se ato janë një instrument demokracie, kurse aktualisht në kushtet edhe të përdorimit të tyre nga grupe ekstremiste dhe terroriste. Pyetja ime është e thjeshtë Erik Sherer, apo ngrihet shqetësimi se ato janë dhe një mjet manipulimi dhe infiltrimi i idesh antidemokratike dhe të dhunshme? Pra sipas jush Erik Sherer, a luhatet interneti dhe rrjetet sociale midis demokracisë dhe xhihadizmit? Kjo është pyetja në fakt. Est-ce que les réseaux sociaux maintenant sont entre les mains des djihadistes? Vous savez, les réseaux sociaux ou les nouveaux médias, c'est comme la vie, c'est pas noir, c'est pas blanc. Ju e dini, rrjetet sociale, ashtu si dhe media janë si vetë jeta, nuk është as e zezë, as e bardhë. D'un côté, vous avez effectivement une incroyable démocratisation des médias où les journalistes ont perdu le monopole de la parole. Nga njëra anë kemi demokratizimin e medjave, demokratizim shumë i madh i medjave dhe gazetarët e kanë humbur monopolin e fjalës. Mais en même temps, tout le monde a désormais la parole. Po në të njëjtën kohë të gjithë kanë tani të drejtën e fjalës, të gjithë mund të shprehen. Et donc, des groupes qu'on souhaite peut-être ne pas avoir la parole ont pris cette parole et s'expriment. Dhe kështu grupe të cilët ne do të donim që të mos se kishin të drejtën e fjalës, ja që e ka të drejtën e fjalës dhe shprehen. Et c'est à chacun d'avoir des filtres pour savoir quoi penser de ces expressions qui sont désormais libres. Dhe secili nga ne është i lirë që të përdor filtrat për të kaluar apo jo këto fjalë dhe për të marrë ato që duhen. Në fakt, media sociale Erik Sherer u konceptuan nga fundi i vitive 90, këtë po e them dhe për publikun që po na ndjek tani, nga studentë amerikanë dhe u konsoliduan më pas, ishin dhe një frymëzim për transparencë, për një shfaqje të individit përpara shoqërisë. Sot ndërkohë vëmëres e individi del në internet dhe në rrjetet sociale, po ka shumë anonim, ka shumë, se thuash, anonima. Pa fund individ në vende ndryshme e fshihen pas pseudonimeve, pas emrave falso Erik Sherer. Çfarë është kjo që po ndodh sipas jush? Të rinjt kalojnë me orë të tëra në rrjetet sociale, në YouTube, bëjnë chat, gjithandej. Vous savez d'abord, ces plateformes qui accueillent ces contenus que vous montrez en ce moment à la télévision ont aussi une responsabilité de ne pas montrer les choses que vous êtes en train de montrer. Ju e dini, të gjitha këto platforma që përmendët dhe që ku përfshin edhe rrjetet sociale kanë përgjegjësinë që të mos tregojnë, që mos shfaqin ato që juve nuk doni që të shfaqin. Et rappelez-vous aussi que Hitler, quand il a publié Mein Kampf, les réseaux sociaux n'existaient pas. Dhe po ju kujtoj që kur Hitleri botoi librin e tij Mein Kampf, rrjetet sociale nuk ekzistonin. Që do thot? Ça veut dire? Ça veut dire que ce n'est pas parce qu'il y a des réseaux sociaux que des gens mal intentionnés ou des dictateurs arrivent à s'exprimer. Kjo do të thotë që nuk është për faktin që ekziston rrjetet sociale që njerëzit me qëllime të këqija apo diktatorët arrin të shprehen. Et que donc Internet, c'est le reflet aussi de la société. Dhe gjithashtu interneti është pasqyrë e shoqërisë, reflekton shoqërinë. Pra është një e mirë apo një e keqe për shoqëritë aktuale? C'est positif et c'est négatif. C'est comme la vie, c'est pas blanc et c'est noir. Il y a évidemment des choses formidables, extraordinaires dans la démocratisation, dans le fait que les gens enfin peuvent s'exprimer.
Është pozitive, por edhe negative. Na? Siç e thash përpara, si jeta nuk është as e zezkërsisht, as e bardhë plotësisht. Ka diçka të mrekullueshme në faktin e demokratizimit të mjeteve që gjithë njerëzit të mund të shprehen. Kjo është pozitive. Et malheureusement, il faut faire très attention à ce qu'on publie, ce que ces plateformes laissent publier. Donc, il faut avoir des filtres qui sont soit venant de ces plateformes, soit venant du public lui-même. Por fatkeqësisht duhet bërë shumë kujdes me përmbajtjet që publikohen në këto rrjete. Duhet të kemi filtra, të cilat ose duhet të paraqiten, duhet përdoren nga vetë ne, ose duhet të ofrohen nga vetë njerëzit që i publikojnë këto. Et je crois que vous avez raison sur l'anonymat. L'anonymat est une mauvaise chose aujourd'hui et il faut essayer de lutter contre l'anonymat. D'ailleurs, des plateformes comme Facebook empêchent l'anonymat aujourd'hui. Dhe mendoj që ju keni të drejtë për anonimatin, është diçka e keqe, prezenca e anonimatit në rrjetet sociale dhe Facebooku tani ka vendosur që ta pengojë anonimatin, ta ndalojë anonimatin në Facebook. Ka vendosur, por nuk ka filluar akoma. N'a pas commencé en fait d'interdire l'anonymat sur Facebook. Si, c'est interdit sur Facebook. Vous Është pouvez pas ndaluar, être është fakti anonyme. kryes, D'accord. c'est un fait accompli déjà. Oui, Mais mais sur d'autres plateformes, vous pouvez être anonyme et c'est une mauvaise chose. C'est de moins en moins le cas d'être anonyme sur les commentaires des sites, des journaux, par exemple. po në Facebook mund të kemi profile falso. Mais Ky është on pa peut anonimat avoir apo jo, des Erik? profils faux, des pouvez- comptes faux. Vous pouvez avoir des comptes faux, bien sûr. Ouais. Mais si vous voyez des comptes faux, vous n'allez pas suivre des comptes qui sont faux. Oui, mais on les comprend comment alors? On se rend compte comment alors? Qui sont faux. Si arrim të kuptojmë që janë falso. Vous n'allez pas vous suivre des comptes où vous ne connaissez pas l'identité de la personne qui est derrière. À quoi ça sert? Thotë që ju nuk do të ndiqni ato llogaritë të cilat ju i kuptoni që janë falso, ose përndryshe për çfarë ju shërben, për çfarë ju duhet që të ndiqni llogaritë e dikujt falso. Et pour ouvrir un compte Facebook aujourd'hui, il faut normalement donner son identité, son vrai nom. Dhe C'est për, comme ça que ça marche. dhe për të hapur një adresë Facebooku duhet identiteti, kështu kërkohet. Fakti që të rinjt kalojnë me orë të tëra sot në Europë, sepse nuk po them në Shqipëri, se ndoshta ju nuk e dini në Shqipëri si ndodh, po në Europë kalojnë me orë të tëra në internet. Sur Internet, on Janë gjithkohë në chat, janë gjithkohë atje, janë virtualisht. Sipas jush, Erik, kjo është një gjë që ndryshon komplet profilin e të riut të sotëm? à votre avis, est-ce que cela en fait transforme complètement le profil Nga ajo që kemi qenë ne kur kemi qenë të rinj për shembull. Par exemple, nous, étant jeunes, on avait un autre profil. Est-ce que les jeunes d'aujourd'hui ont un autre profil puisqu'ils passent beaucoup de temps sur Internet? Est-ce que ça façonne un profil de jeune? Bien sûr, ça change les comportements, ça change les caractères, mais c'est là où aujourd'hui les gens vivent. Les jeunes aujourd'hui vivent sur Internet, ils vivent sur les téléphones mobiles, ils vivent sur les réseaux sociaux et ils vivent moins sur la télévision. Sigurisht kjo ndryshon karakteret, ndryshon atë që ata janë, por është aty vendi ku të rinjt jetojnë. Ata kalojnë shumë kohë aty, diskutime, rrjete sociale dhe sigurisht tani kalojnë më pak kohë në televizion se sa në internet. Et ils ont aussi une capacité qui est supérieure à la vôtre ou à la mienne de faire plusieurs choses à la fois aujourd'hui. Dhe gjithashtu këta të rinj kanë një aftësi që është shumë herë më e lartë se imi apo e juaja për të bërë shumë gjëra në të njëjtën kohë. Edhe unë e bëj këtu në studio, kam dhe unë merr edhe unë tani C'est ce jam que je fais këtu. moi dans ce studio. Moi je fais la même chose, hein. Et moi aussi devant la télévision. Ben bien voilà. sûr. Dhe unë gjithashtu kur Non, mais jam moi je për le fais là, en televizion. train de travailler là. Mais je l'ai fait tout à l'heure en vous filmant. Je filmais directement votre émission et ça passait sur Twitter. Edhe unë C'est e vrai? filmova Live. pak përpara emisionin tuaj kur po prisja dhe përcolla në Twitter. Ah, d'accord. Erik, megjithatë, unë jam kurioz ta di, kjo mënyrë jetese e të rinjve sot, dhe jo vetëm e të rinjve, po e të gjithëve, që janë në internet gjithkohon. A mos ndoshta ka një ndikim, dhe a mos ndoshta po bën që rinia e sotme të akulturohet, pra të bëhet, se thua të bëhet, Notre jeunesse aujourd'hui n'est pas cultivée, où il a utilisé le terme acculturé. të mos thellohet në tekste, duke qenë se vozit gjithë ditën në për dhe raskapitet në internet. Si mund ta quajmë të njerit të ri që po krijohet sot në botë? Moi, je crois que la jeunesse aujourd'hui, elle est plus cultivée qu'avant, parce qu'elle est mieux informée, parce qu'il y a beaucoup plus de sources d'informations qu'avant. Unë mendoj që rinia e sotme është më e kultivuar, më e lexuar se më përpara, sepse ka më shumë burime informacioni, është më mirë informuar dhe ka më shumë burime leximi dhe informimi se sa kemi pasur ne më përpara. Je crois aussi qu'elle est plus connectée avec la société, puisqu'elle est en relation en permanence avec la société. Gjithashtu mendoj që është më shumë e lidhur me shoqërinë, sepse është në të gjithë kohën në kontakt me shoqërinë, me problemet e saj. Et que les jeunes aujourd'hui n'ont jamais autant écrit et n'ont jamais autant lu. Dhe të rinjt sot nuk kanë lexuar më shumë dhe nuk kanë shkruar më shumë se sot ndonjëherë. Même si c'est sur Internet. Edhe pse kjo ndodh në internet.
Edhe pse shpeshherë në internet burimet janë pabesueshme, apo burimet e informacionit. Mais parfois, les sources sur Internet ne sont pas très crédibles. Vous avez raison, il faut faire attention, il faut que les journalistes professionnels soient là pour vérifier et pour donner du sens et mettre en perspective les informations qu'on peut voir sur Internet. Mais les missions du journaliste, c'est ça dont je parle dans le livre, les missions du journaliste, elles sont partagées dans la collecte de l'information, elles sont partagées dans l'expertise sur les sujets. Ju keni të drejtë pikërisht për këtë duhen gazetarët që të verifikojnë informacionet dhe t'i vendosin ato në perspektivë. Këtë e kanë treguar edhe tek libri im, gazetarët roli i tyre është që t'i verifikojnë informacionet, t'i mbledhin dhe të ofrojnë një ekspertizë për këto informacione. Et vous savez, déjà aux États-Unis, mais aussi en France, c'est le cas du journal Le Monde, certains articles sont écrits automatiquement par des machines ou par des robots déjà. Dhe ju e dini në SBA apo edhe në Francë, për shembull te gazeta Le Monde, disa artikuj kanë filluar të shkruhen nga robot, nga gazetarë robot. Mais c'est formidable parce que ça libère le journaliste pour faire les choses intelligentes. Le robot fait les choses désagréables, stupides, inintéressantes, et le journaliste fait les choses à valeur ajoutée. Po kjo është diçka e mirë, është diçka e mrekullueshme, sepse roboti bën ato punët e rënda, punët e mërzitshme, kurse gazetari bën punët inteligjente dhe kjo sjell një vlerë të shtuar. Et le robot de Ardisson, là, il est vrai sur Canal ou c'est... Celui que je vois devant moi ou celui qui est en France? Non, le robot, le petit robot là qu'il a eu. Le robot lequel j'ai pas vu. Il a un robot, lui. Il a un robot, je n'ai pas vu de robot. Je regarde pas beaucoup Ardisson. D'accord, ok. Ah, donc, ok, d'accord. Et qu'est-ce que je voulais dire encore? Ah oui, donc, do të thosh edhe një tjetër, Erik Sherer, pra ju mendoni që sot njerëz duke qenë se janë gjithkohë në internet, ju mendoni se ata nuk janë më të izoluar nga realiteti. Ju mendoni se kjo është një gjë natyrshme që nuk mund të ndryshoj. Vous savez, les jeunes, quand ils sont plus connectés, c'est seulement quand ils dorment. Siç e dini, të rinjt janë të palidhur vetëm kur flenë, vetëm kur flenë gjumë. Et donc, vous n'allez pas changer ça, on ne va pas revenir en arrière. Dhe kjo nuk mund të ndryshohet, nuk mund të kthehemi mbrapa. Vous êtes avec un monde qui est nouvellement connecté, qui est tout le temps en relation les uns avec les autres. C'est un nouveau monde qui est en train d'arriver, un monde beaucoup plus horizontal, beaucoup moins vertical, où c'est moins les journalistes qui disent « je parle, vous écoutez », et où le public est davantage amené à prendre la parole. Tani jemi në një botë re, një botë që është ndryshe, shumë ndryshe nga e mëparshmja. Jemi në një botë horizontale, pra marrëdhëniet janë horizontale. Nuk kemi me një gazetar që u thotë të tjerëve dëgjoni e kam unë fjalën dhe ju do flisni, por jemi në një botë të shtrirë ku të gjithë kanë të drejtë të shprehen. Pra, Erik Sherer, ju s'keni fare frikë nga ky demokratizim kaq i madh. Donc, vous n'avez plus peur de cette démocratisation si large. Informationit. Non, parce que vous êtes le clergé médiatique, vous avez peur de perdre le monopole de l'écriture, mais il y a 500 ans, le clergé catholique avait peur de perdre le monopole de la lecture quand l'imprimerie est arrivée. Jo, nuk kam frikë, sepse ju, për shembull, jeni, si të thuash, kleri i gazetarisë dhe keni frikë se humbni monopolin e gazetarit, monopolin e informacionit, ashtu sikurse 500 vjet më përpara, kleri katolik ishte monopolin e dijes dhe të lehtësimit dhe i kishin frikë nga ardhja e letrës së librave. Erik, megjithatë, duke u dëgjuar si flisni, të krijohet ideja sikur ju jeni një fans, një partizan i madh i rrjeteve sociale, ndërkohë që ju në fakt punoni në France Television, pra punoni në televizion. Alors que vous travaillez à la télé vous-même. Ju vetë nuk keni frikë se France Televisioni tani me këtë internet që po hapet gjithandej dhe me rrjetet sociale, ju sapo më thatë, është duke u reduktuar? Si e përballoni këtë gjë? Pas du tout, parce que les réseaux sociaux, on les utilise autour de la télévision. Mais comment alors? Aujourd'hui, quand on regarde la télévision, on utilise en même temps Twitter ou Facebook. Et donc on discute d'un programme en temps réel. Et on n'a pas besoin d'attendre le lendemain matin, d'être au bureau avec des collègues, d'être dans la cour de récréation avec des autres enfants ou d'être dans le café pour parler du programme de la veille. On peut en parler directement. Dhe nuk mund të presim të nesërme rreth kafes së punës në zyrë apo në kopshtin e fëmijëve që të flasim, të diskutojmë për një program që kemi parë, mund ta bëjmë direkt ndërkohë që jemi duke e parë atë program. Et donc regarder la télévision aujourd'hui sans Twitter, c'est presque comme regarder la télévision sans le son. Dhe sot të shikosh televizionin pa e shoqëruar me Twitterin, është një lloj sikur ta shohësh televizionin pa zë. Ah, dakord. Po kjo i shërben më shumë Twitterit, kjo nuk është një reklam që vi bëni Twitterit, do të thënë rrjeteve sociale, Erik,
Është më shumë një reklam që pranë televizioni i bën rrjetet sociale. Twitter, c'est plutôt de la pub. C'est ça, kundërta. La télé fait aux réseaux sociaux plutôt Non, que c'est- l'inverse. Ce sont des outils qui sont à la disposition du public. Le public voit des commentaires en même temps que votre émission et ça enrichit votre émission parce qu'il y a des gens qui vont apporter des choses intéressantes ou des choses drôles sur ce que vous dites. Ou des conneries alors. Ou plein de conneries. Ouais, ou plein de conneries. Oui. Janë mjete që ne I përdorim në televizion, për shembull, dhe që pasurojmë, për shembull, njerëzit që po shohin emisionin tuaj në të njëjtën kohë mund të bëjnë edhe komente, mund të sjellin gjëra interesante ose atë që thatë ju mund të jetë dhe budalliqe. Mais vous savez, au début, les autorités de régulation, il y a 3-4 ans en France, ont essayé d'interdire, comme vous voulez faire, Twitter et Facebook à Moi, je veux l'antenne. faire. Moi, je veux interdire. Non, vous plaisantez là. Moi, j'adore Facebook, moi. Para 3-4 vjetësh, Francë Televizion, autoritetet e rregullimit të televizioneve në Francë u penguan që ta ndalonin përdorimin e Twitterave ose Facebookut ose rrjeteve të tjera sociale paralelisht me televizionin. Ajo që duhet të bëni. On n'avait pas le droit de dire Twitter ou Facebook à la télévision. Nuk kishim të drejtë që të përmendim fjalën Twitter apo Facebook në televizion, Parce que c'était une marque. sepse ishte një markë. Et maintenant, tout le monde en parle. Kurse tani flitet gjithandej, të gjithë flasin. Mais comment ça se fait alors? Si ka mundsi? Parce que c'est la vie des gens, parce que les gens vivent sur l'Internet, parce que les gens vivent dans les réseaux sociaux, parce que les gens communiquent avec le numérique. Oui, mais c'est quand même de la pub. Se është jeta e njerëzve, njerëzit Là, jetojnë me vous l'avez këto enlevé, là. jetë. Vous avez vu comment vous l'avez enlevé. Bien Vous avez sûr. raison. Mais alors, on le vend aussi Facebook et Twitter. Et alors, alors. qu'est-ce que vous dites? Vous dites rejoignez-nous, mettez le hashtag de Po ju atëherë si thoni, do me thënë, a nuk e përmetni, a nuk Vini bëni hashtagun e, a nuk bëni thirrje që t'u ndjekin në këto rrjete? Erik Sherer, në librin tuaj përthyer edhe në Shqip, Livre traduit déjà en Italie. do ikim tani le dira një sekond. Se sa të përgjigjet Eriku për këtë pyetje. Në librin tuaj Erik Sherer përthyer edhe në Shqip, ato encore besoin des journalistes. Pra, a kemi akoma nevojë për gazetarët? Besoj e dini që është përthyer në Shqip libri apo jo Erik Sherer? Vous savez que c'est déjà Oui, traduit. je sais. Oui. J'étais très, très fier. Ah ouais? Shumë krenar që është botuar në Shqip. Ju flisi për faktin se komunikimi në internet dhe rrjetet sociale Parler en fait du fait janë dhe instrumentat të gazetarisë, këtë që sapo më thatë. Les réseaux sociaux sont Janë dhe instrumentat të aussi gazetarisë. des outils utilisés par les journalistes. Vous venez de le dire là. Me vëmre sot Erik Sherer, por edhe në vende, vëmre sot në Shqipëri, por edhe në vende të tjera, ka një mosbesim në rritje të masave, pra të audiencave, sidomos të rinis, veçanërisht për shtypin e shkruar dhe për informacionin që jepet nga mediat klasike. Vis-à-vis de l'information diffusée par les médias traditionnels. Si mendoni ju Erik Sherer, nga vjen ky mosbesim në rritje i audiencave ndaj gazetarit? Cette méfiance des audiences vis-à-vis des journalistes, à l'égard des journalistes. Cette méfiance à l'égard des journalistes, elle n'existe pas seulement en Albanie, elle existe Partout. partout en Europe, partout dans le monde. Mosbesimi ndaj gazetarëve ekziston vetëm në Shqipëri, por gjithandej në Europë dhe në botë. Parce que justement, les gens, jusqu'à maintenant, étaient habitués ou devaient être habitués à écouter et à ne pas pouvoir parler. Sepse deri tani njerëzit ishin mësuar vetëm të dëgjonin dhe të mos mund të reagonin. Et vous étiez, j'étais, comme journaliste, dans la position de je parle, vous écoutez, mais vous vous taisez. Ouais. Dhe deri tani unë dhe ju kemi qenë në pozicionin e gazetarit. Unë flas, ju të tjerë të heshni. Monolog ouvert et franc. Absolument. Në ndërkohë, mendoni se ka ardhur, ndoshta Erik Sherer ka ardhur fundi i gazetave në letër dhe të gjitha do të kalojnë në Presse écrite de la presse papier. online. Il faut passer, Erdhëm Ledio, erdhëm. la presse en ligne. C'est pas la fin de la presse écrite. Je crois que les gens écrivent toujours ou lisent beaucoup de textes. On est aussi évidemment en train de passer dans une culture de l'image beaucoup plus qu'une culture de l'écrit. C'est sûr, la vidéo est en train de progresser, les téléphones mobiles aussi. Le papier va disparaître progressivement dans les journaux, mais il va rester dans les livres. Nuk mendoj që është fundi i shtypit të shkruar, njerëzit do të vazhdojnë të lexojnë, por mendoj që po kalohet gjithnjë më tepër drejt medias vizuale, më tepër po përdorhen video sesa po shikohen media të tjera. Por besoj që do të ketë akoma gazeta të shkruara. Bukur shumë. Oui? Oui, le papier deviendra un produit de luxe.
D'accord. letra do të shndërrohet në një produkt luksi. Donc avec un prix un peu augmenté. Avec un prix augmenté pour une certaine catégorie de gens, mais l'essentiel va être consommé sur les téléphones mobiles aujourd'hui. Le mobile est devenu le premier écran, le mobile c'est là où les gens s'informent. C'est devenu le premier écran de la vie, ça a même dépassé la télévision dans plein de pays. Mediat tani kanë kaluar në për telefonat celular, telefoni mobil është bërë mjeti I parë I përdorimit të gazetave të medjave në shumë vende, ka kaluar në një përqindje shumë të madhe në shumë vende të ndryshme. Ok, me që jemi në një televizion komercial dhe nuk jemi në një televizion publik, mund t'ja përsheni këtë Blerta Erikut. Pas sur une chaîne publique. Là, c'est le monde de la pub. C'est le monde de la pub. Je comprends. Que je crois, c'est Sarkozy qui a enlevé la pub de France Télévisions, non? Le soir. Dans la journée, on a le droit d'en faire un peu. D'accord, ok. Vola dio, ikim, bëjmë pak reklam, shohim pak sa miq tanë dhe rikthehemi me Erik Sherer dhe Blerta në studio. Do flasim akoma pak për internetin dhe për televizionet. Të gjitha këto. Facebook-un. Rimi Mbrëma Talk Show, jeni rikthyer në emisionin tim të 467 zonë lirë. Në të fut 3, pjesë të tretë, në studio me Erik Sherer, drejtori marrëdhënieve me jashtë. Në France Televizion, erdhi sonë për folë për internetin, rrjetet sociale. A I kontrollojmë apo jo, apo na kontrollojmë. Kujdes, jemi në studio me Blerta për të pyesen nga frëngjishtja, që na ndihmon sonte në këtë intervistë me Erik Sherer. Jemi në studio me Bravo Ti, Bravo Tea, Bravo Tea. Është çaji juaj I ftohtë, I preferuar me 3 shije limon, boronit, ishte edhe një tjetër që harrova tani. Po t'ja them pastaj, t'ja them pastaj. Ja ku janë gjitha shijet, po. Sofin, DJ Xherin, Dafin, edhe ish publikun e Kino Studio Zona Zotrin. Donc, rebonsoir, pra Rimi Mbrëma Erik Sherer, për të folur dhe pak mbi librin tuaj, që është përkthyer edhe në Shqipa, kemi akoma nevojë për gazetarët. Më thoni ju lutem, a mendoni që gazetari do një ditë me zhvillimin e madh të rrjeteve sociale të internetit do ta humbasi vërtet rolin e tij, apo ai do jetë gjithmonë në qendër të zhvillimeve mediatike? Il va perdre son rôle, il va perdre beaucoup de son rôle sur certaines missions qu'il a, mais en même temps, il va gagner du rôle ailleurs. Je vais vous expliquer. Ai do të humbë rolin e tij, do të humbë diçka nga misioni I tij, por në të njëjtën kohë do të fitojë diku tjetër. Do t'ja u shpjegoj pak më vonë. Par exemple, pour rapporter des faits ou rapporter une information, cette mission de collecte de l'information, elle est partagée parce que vous avez un téléphone portable et que personne, aucune rédaction ne peut concurrencer des millions de téléphones portables qui sont dans la nature. Për shembull, për misionin e raportimit të mbledhjes informacioneve, ky roli I tij do të cungohet pak nga përdorimi I smartphone-ve, sepse rreth tij ka mira njerëz që mund ta bëjnë punën e tij. Kështu që ai do ta ndajë këtë me mira njerëz që janë rreth tij dhe që mund të bëjnë po atë të njëjtën që si ai raportimin e informacionit. Et depuis quelques jours, vous êtes le public est en mesure avec un téléphone portable de broadcaster en direct ce qu'il est en train de voir. Dhe që prej pak ditësh publiku është I aftët të transmetojë gjithçka që po sheh nëpërmjet një aplikacioni. Hier soir à New York, il y a eu un terrible incendie, une explosion d'un immeuble à New York. Dje ka ndodhur një zjarr I madh, ka rënë një zjarr I madh I tmerrshëm në New York. Et vous aviez déjà des gens autour qui filmaient en direct sur Twitter ce qui était en train de se passer. Dhe tashmë njerëzit po e filmonin drejt për drejt në Twitter atë që po ndodhte. Et quand vous avez des excès de zèle des policiers autour de situations difficiles, vous pouvez avoir des témoins qui filment la scène en direct. Dhe në situatat e vështira ku policë të reagojnë ndryshe ose në mënyrë të kundërligjshme, ka gjithmonë dëshmitar qytetar që e transmetojnë dhe e filmojnë dhe transmetojnë këtë drejt për drejt. Et pareil, l'autre mission du journaliste, souvent, c'est d'avoir une expertise ou une analyse sur une situation, mais vous savez très bien, vous comme moi, que vous trouvez toujours un spécialiste ou un expert beaucoup plus savant que vous. Ça, c'est sûr. Misioni tjetër gazetarit është që të ofrojë një analizë ose një ekspertizë rreth një ngjarje të saktuar ose një teme të saktuar. Po ju e dini, po më mirë se unë, që ka gjithmonë të tjerë që kanë një ekspertizë më të mirë se ju.
Et cette personne, elle va ouvrir un blog, elle va ouvrir une chaîne YouTube et elle va s'exprimer directement. Dhe ky person, pra, eksperti më i mirë, do të hap një blog ose një kanal në YouTube dhe do të shprehet aty drejt për drejt. Alors qu'est-ce qui reste au journaliste? Il reste de vérifier l'information. Dhe çfarë i mbetet gazetarit? I mbetet që të verifikojë informacionin. Il reste aussi d'enquêter, d'essayer de trouver ce que les gens qui sont puissants essayent de cacher. Gjithashtu duhet që të hetoj, të përpiqet të gjejë se çfarë po fshehin njerëzit që janë më të fuqishëm se ai. Et aussi de mettre en perspective et de donner du sens rapidement à des informations qui sont différentes. Gjithashtu të vendos në perspektivë dhe të jap kuptim dhe me shpejtësi informacioneve që janë të ndryshme. Ça s'appelle de la valeur ajoutée. Dhe kjo quhet vlera e Vlera e shtuar. shtuar. Fantastike. Me që la fjala, me që kemi Erik Shereri në studio, të gjithë jemi kurios ta dim, ne që punojmë në televizion. Shqipëria ka mbetur pak pas në një nga detyrat e saj, Erik, që i ka vënë Europa, për të kaluar në transmetimet digjitale. Sipas jush, çfarë ndryshon, pra, çfarë sjell nga pikpamja e cilësisë së informacionit, digitalizimi i transmetimeve në krahasim me transmetimin analog? Mais vous allez passer au numérique très bientôt pour les chaînes de télévision et oui, la qualité va s'améliorer. Ju shumë shpejt do të kaloni në numerik të digitalja për kanalet e televizionit dhe sigurisht cilësia do të përmirësohet. Alors vous allez avoir beaucoup plus de chaînes de télévision demain. Kështu që shumë shpejt pra nesër do të keni më shumë kanale numerike. Mais après-demain, Kanale televizioni. après-demain, l'écran de télévision, votre téléviseur va être connecté à Internet. Po më vonë pastaj televizioni juaj pas nesërmen do të lidhet me internetin. Et là, vous allez avoir des millions de chaînes qui vont arriver sur votre téléviseur. Kështu që në televizionin tuaj do të ketë miliona kanale. Et le problème, ça va être de choisir et de réduire le bruit d'Internet parce qu'il y aura un bazar, un vacarme terrible. Dhe problemi është të zgjidhet në mes të kësaj të pakësohet zhurma e internetit sepse do të ketë një zhurmë të tmerrshme. Et probablement, les gens seront contents d'aller voir votre chaîne ou ma chaîne parce qu'ils seront attachés à une marque et à une certaine qualité. Dhe ndoshta njerëzit do të jenë të kënaqur që të ndjekin kanalin tuaj dhe as mos e kanalin tim sepse ata do të vazhdojnë të jenë besnik ndaj një marke, ndaj një cilësie. Mais d'autres, comme les jeunes, iront voir plein d'autres choses que votre chaîne ou ma chaîne. Por të tjerë njerëz, ndoshta të rinjt, do të shpërndahen nëpër kanale të tjera, do të shohin kanale të tjerë, jo kanalin tim apo kanalin tuaj. Dakor, kjo do jetë ndryshimi. E kuptova? Se sa impakt. Me që jemi në ditët e frankofonisë, Erik Sherer, ju kanë ardhur fiks në zemrën e frankofonisë, çdo fundmarsi bëhet fundmarsi ose fillim prilli është frankofonia në Shqipëri. Ju e dini që Shqipëria në kohën e diktaturës frëngjisht ka qenë gjuhë e parë. Pendant la dictature, l'époque de la dictature, la langue française a été la première langue étrangère enseignée. Maintenant, c'est l'anglais qui a pris le dessus. Maintenant, c'est l'anglais qui a pris le dessus. Non, ça, il faut le dire en albanais, Blerta. Tani është anglishtja që ka dominuar. Erik, më thoni një gjë, ju lutem, cili është qëndrimi i audiencave frankofone ndaj medjave dhe gazetarisë online? Par rapport aux médias et au journalisme online. Mais elle est en train de grandir parce qu'Internet, il n'y a pas de frontières. Ajo është duke u rritur sepse interneti nuk ka kufi. Et donc vous pouvez, quand vous êtes un blog, quand vous êtes un journal en ligne, ou quand vous êtes une télévision, vous pouvez avoir une audience internationale. Dhe nëse jeni një blog, një gazetë ose një media online, mund të keni një audiencë, një publik ndërkombëtar. C'est vrai en anglais, et des journaux qui sont en anglais de Grande-Bretagne, du Royaume-Uni, ont une audience gigantesque aux États-Unis, par exemple. Kjo është e vërtet për anglishtën, për shembull gazeta që janë në Britaninë e Madhe kanë një audiencë gjigante në Shtetet e Bashkuara. Et progressivement, grâce à Internet, des médias français, comme les journaux ou comme certains sites, ont une audience de plus en plus internationale grâce aux Français. Dhe në mënyrë progresive, mediat që janë të vendosura në Francë dhe fal mjeteve të reja, po fitojnë një audiencë gjithnjë e më të madhe fal frëngjishtes. Erik Sherer, më thoni dy fjalë, fare shkurtimisht, kemi akoma dhe do ju mbaj dhe kemi dhe 10 minuta bashkë në këtë studio. Më thoni një gjë, cila është puna juaj konkrete në France Télévisions? Est-ce que vous pouvez nous expliquer quel est votre travail concret à la France? Mais en deux mots, quoi, juste pour avoir une idée. Anti-brouillard. Anti-brouillard? Anti-brouillard. Kundër zhurmës. Kundër zhurmës. C'est-à-dire? C'est-à-dire que on est aujourd'hui dans un monde qui est complètement bousculé par Internet et par le numérique. Kjo do të thotë, sot jetojmë në një botë që është krejtësisht e tronditur nga mblidhja e internetit dhe botës digjitale. Et donc le numérique est venu attaquer, est venu disrupter, est venu bouleverser d'abord les médias.
Virusi pa parë. Numerikja ka ardhur dhe ka tronditur së pari mediat, botën e medjave, e ka transformuar. Ça a commencé par la musique et les journaux. Kjo filloi me muzikën dhe gazetat, Aujourd'hui, c'est la télévision. sot është televizioni. Parce que la télévision et Internet sont en train de se rejoindre. Sepse televizioni dhe interneti janë po takohen, po afrohen. Et donc, mon travail, c'est d'essayer de réinventer la télévision de demain grâce à Internet. Pra puna ime është që të rishpik televizionin e së nesërmes fal internetit. Si bëhet kjo? Apo sekret? Comment vous pouvez faire ça? On le fait par exemple... assez Donnez-moi un simple. exemple, juste pour... Mais la télévision aujourd'hui, elle est sortie du téléviseur. Televizioni sot ka dal nga aparati I televizorit. Wow. Elle est sortie du téléviseur, elle est allée sur votre smartphone, elle est Bien allée sûr. sur l'ordinateur, elle est allée sur la tablette. Ka dal nga televizori Ashtu, po. dhe ka shkuar në tablet, në Gjithandej. smartphone, gjithandej. Je peux créer une chaîne thématique, par exemple. Je peux créer une chaîne avec les contenus de la télévision, uniquement sur le sport, uniquement sur l'information, uniquement sur le documentaire. Unë mund të krijoj sot një kanal tematik duke u nisur nga një temë e caktuar, për shembull për kulturën, për sportin ose një dokumentar. Dokumentar? Et on a créé, par exemple, un site sur des plateformes Internet de culture où nous diffusons les grands festivals de l'été en France. Është krijuar një sit në internet, krejtësisht i kushtuar ndaj kulturës, ku transmetohen të gjitha informacionet lidhur me festivalet kulturore që zhvillohen në Francë. Et donc la culture, la musique classique, la musique jazz, le théâtre, la danse est diffusée directement sur Internet, souvent en direct. Pra muzika klasike, festivalet e teatrove, të dansit, të jazzit, transmetohen direkt në internet. Ça s'appelle live stream, non? Non, ça s'appelle Culture Box. D'accord. Kjo quhet Culture Box. Ok, d'accord, j'ai compris. D'accord. Écoute, de toute façon, on va pas mourir là, Eric, non? On va exister toujours. Absolument, c'est Mais l'âge via Internet. via Internet, exactement. Pra televizioni nuk do vdes, do ekzistoj, po nëpërmjet internetit. Donc, on peut être tranquille, quoi, un peu, pour vivre Mund të tranquille. jemi të qetë. À condition que vous acceptiez de vous réinventer avec les outils d'Internet Po et me sûr. avec les réseaux kusht që sociaux. të pranoni të shpikni veten duke përdorur mjetet e internetit. Les jeunes ne vont pas, comme vous, attendre un programme à 8 heures du soir. Bien sûr. Njerëzit të rinjt nuk do të presin që programi të fillojë në orën 8 të Les mbrëmjes. jeunes, ils veulent le voir quand ils veulent et où ils veulent. Ata duan ta shohin kur duan ata dhe ku të duan Si që ata. bëjnë me emisionin tim, e kanë në YouTube, e kanë faqen time në Facebook, etj. Exactement. Super, quoi. Eric Scherer, vous partez quand alors? Kur do ikni nga Shqipëria? Je repars demain matin, hélas. Hélas. Vous savez comment on dit la Grèce en grec? Non. Hélas. Ah oui, c'est vrai. C'est couru d'avance, hein, Oui. quand il pense. Vous savez pas? Non, je sais. Ah oui, en grec, la Grèce, c'est hélas. Hélas. Ah ouais, Laba. c'est couru d'avance. Bon, unë kam përgatitur një pyetësor për Eric Schererin, Non, c'est l'interrogatoire. Oui. duke kujtuar dhe njerë që ma ka sjell në këtë emision dhe falenderoj shumë miku im Artan Fuga, filozofi im i preferuar dhe sociologu im i preferuar, i cili do jetë në këtë studio javën tjetër për të dekriptuar aktualitetin politik dhe jo vetëm në Shqipëri. Il va être là, Fuga, la semaine prochaine. Il est formidable. Il est adorable, Fuga. Moi, je l'adore, moi, ce personnage-là. Lui, il est rare en Albanie. Je veux dire, on n'a pas beaucoup comme lui. Je veux dire, Mais il est un peu français aussi. il est un peu français aussi, oui. Vous avez raison. Vous avez raison. Alors, l'interview s'appelle, intervista i quhet, Fshati Global. Alors, Eric Scherer, ju si pjesë e fshatit global, çfarë ju vjen ndërmend kur shihni, Lorsque vous regardez kur pa tani, dje dhe sot, hier et aujourd'hui, Andreas Ljubic, le pilote, le copilote, ndihmës pilotin që rrëzoi avionin e linjës ajrore gjermane Germanwings, oui, qui a chuté, enfin qui a fait dégringoler. en 3 mois. Qu'est-ce que ça vous évoque? Quelle est votre réaction? Une terrible tragédie, notamment pour, je pense, aux familles des 15 jeunes adolescents qui étaient en voyage En Espagne. en Espagne, qui étaient en voyage d'échange linguistique en Espagne et qui ne sont jamais revenus. Një tragjedi e tmerrshme, mendoj për familjet, sidomos për familjet e 15 të rinjve që ishin për programin e shkëmbimit kulturor në Spanjë dhe që nuk u kthyen kurrë prej andej. Ju kujtoj të gjithë ju që po na ndiqni këto momente me Erikun për shefin ton, dhe që keni parë lajmin dhe që nuk keni pas mundësi që të kuptoni se pse ndodhi,
nuk ishte asnjë defekt avioni. Ndihmës piloti kishte probleme me depresionin dhe e rrezoi vetë. Kështu që pa merak, u thoni ti qetë, Donc vous mos keni pouvez frikë. voler tranquille, vous pouvez voyager tranquille, il n'y avait pas de Alors, problème. ju si pjesë e fshatit global, Erik Sherer, çfarë mendoni kur dëgjoni se si dy xhihadistë shqiptar que vous apprenez për que shembull, deux djihadistes i albanais premtojnë parajsë seksuale minorenve në Facebook promettent le paradis për t'i rekrutuar sexuel për krah i en SIS-it. mineurs sur Facebook pour les recruter. dans les rangs d'ISIS. Ce sont des situations qui existent aussi en France. Bien sûr. Janë situata që ekzistojnë edhe në Francë. Et on a beaucoup de difficultés aujourd'hui, beaucoup de difficultés à lutter contre ces situations terribles. Dhe është shumë e vështirë edhe për ne që të luftojmë këto situata të tmerrshme. Il faut que tout le monde se mobilise et améliore l'éducation de nos jeunes. Duhet që të gjithë të mobilizohen dhe të përmirësojnë edukimin, arsimimin e të rinjve tanë. Ju si pjesë e fshatit global, Erik, a mendoni se është afër dita, se është shumë afër dita, kur Mark Zuckerberg do të blej New York Timesin, pra sa shanse ka që bota digjitale por i zbulon letrën? Le monde numérique va redécouvrir le papier. Non, Il y a des non, chances. non, je crois pas du tout. Je crois que le Jo, nuk besoj. Facebook, il n'a pas du tout besoin du New York Facebook Times. nuk ka s'pak nevojë për Okej. New York Times. Dakor. Ju si pjesë e fshatit global, Erik, a mendoni se rrjetet sociale japin një qasje më të thjeshtë dhe më të hapur në debatet e politikës? Plus tranquille et plus simple au débat politique. Non, pas faux. Offre une approche plus simple au débat politique. Il donne une approche plus complexe du débat Plus complexe. politique, Une chasse bien moins sûr plus complexe, complexe. une Mais c'est à chasse vous, moins journalistes, complexe. de simplifier Facilitet, cette... de Por ju facilitet. Dakor. gazetarët duhet ta thjeshtoni këtë. Dhe bien sûr. Erdhëm Ledjo, dhe dy të fundit. Erik, ju si pjesë e fshatit global, En tant que membre du village global. a mendoni se rrjetet sociale kanë një ndikim të madh në zgjedhjen e votuesve? Influence aussi le choix des électeurs, le comportement des électeurs. Bien sûr, parce que les jeunes ou les gens qui sont sur les réseaux sociaux sont influencés par les amis qu'ils ont sur Facebook et les réseaux. Comme vous avez des amis, quand vous avez un dîner, vous pouvez être influencé dans un dîner par les gens qui sont autour de la D'accord, table. donc Il ça s'agit d'un influence- réseau social. Sigurisht sepse ekziston ndikimi nëpërmjet miqve që kemi në Facebook, ashtu sikurse i ndodhen në një darkë, ne influencohemi, ndikojemi nga njerëzit që janë ulur rreth nesh. Erik Sherer, më thoni dhe një gjë, para se falenderoj që më erdhën në studio. Avant de partir, Et avant de vous remercier là, que vous êtes venu, ju si pjesë e fshatit global, Erik, Du village global, a mos ndoshta ka ardhur momenti që ne tani, pra që njerëzit nëpërmjet internetit, peut-être le moment të mos kenë më nevojë të takojnë fizikisht dy njerëz që dashurohen, ata takohen në internet dhe shkëmbejnë gjithçka në internet, përfshirë këtu, përfshirë këtu dhe aktin seksual në internet. pour deux jeunes amoureux, ils n'ont plus besoin d'échanges physiques, ils peuvent se suffire à l'Internet, à la virtualité. Non, pas du tout. On aura de plus en plus besoin d'échanges physiques et normaux comme dans la vraie vie. Mais attention, il y a un nouveau média qui est en train d'arriver qui s'appelle la réalité virtuelle. jo do të kemi gjithnjë më tepër nevojë për takime fizike, por kujdes sepse po vendoset se do të vijë shumë shpejt një media e re, i cili quhet realiteti virtual. Et ce nouveau média vient des jeux vidéo des jeunes. Dhe kjo vjen nga lojrat video të të rinjve. Et vous êtes immersé complètement à l'intérieur d'une situation. Vous êtes immergé dans l'actualité, dans un film, dans un documentaire ou dans un match de basketball. Dhe në këtë mjet të ri, juve jeni zhytur komplet në realitetin e një loje futbolli, të një dokumentari, të një reportazhi, Encore quelques années. edhe për disa vjet. Dhe do të vi kjo. Erik Sherer, faleminderit shumë që më erdhën në Merci studio. beaucoup pour votre présence ici. Merci à vous, merci beaucoup de m'avoir accueilli. Faleminderit juve që më ftuat. Ikim Ledjo dhe rikthehemi pas pak, mos u largoni, kemi surpriza, po mbri në këto momente një tjetër personazh për të folur pak për Tom Doshi Gate dhe jo vetëm.